Dita e 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, është shënuar sot edhe në Ferizaj. Policia e Kosovës në bashkëpunim me strehimoren për mbrojtjen e grave e fëmijëve, si dhe kuvendin e të rinjve, sot kanë realizuar një aktivitet simbolik për të uruar gratë me nga një lule shoqëruar edhe me buzëqeshje. Me rastin e festës 8 marsit, ditës së gruas, drejtëria e rajonale e policisë në Ferizaj ka hartuar projektin Gruaja Mbretërish e Botës. Këtë projekt e ka përkrojë drejtëria përgjithshme e policisë, duke mbështetur edhe nga Ministria Punëve të Mbrojtshme. Me rastin e festës së 8 marsit, së bashku me YÖÇ-t, kuvendi të rindëve të Ferizajit, po ashtu edhe nga strehimoria, jemi dorë sot në shesh t'i dhurojmë një lule gruas. Me këtë i urojmë festën e 8 marsit, duke i uruar shëndet dhe çdo të mirë në jetë. Unë besoj me këto, sot që po e bojmë, jemi një shambull, që gruaja, përveç se siç përpara o konsideru se është një nën dhe duhet të kujdeset vetëm për punët e shtëpisë, ne sot edhe punojmë, edhe jemi në shërbim të gjithë atyre që ka nevojë për ne. Drejtoresha e strehimorës për mbrojtjen e grave e fëmijëve Sevdije Bunjaku tha se gra duhet të kenë çdo ditë fest, ndërsa inkurajon për raportim të dhunës. Është një ditë e mirë, një ditë me sfida ndryshme, mirë po gjithmonë duke u lutur dhe duke thënë potencuar që sa më pak raste dhe raportone dhunën. Ne thuja se me këtë shkrimin këtë gruaja është mbretëreshe botës, është një domethënie shumë e madhe, sepse ne jemi ato të cilat çdo ditë duhet të kemi fest, çdo ditë duhet të kemi punë dhe çdo ditë jemi aktive në jetën shoqërore. Festa e 8 marsit ndryshe shihet prej grave të shoqërisë civile në Ferizaj përmes një marshi, ato kanë treguar se sot duhet bërë thirrje për respektimin e të drejtave të grave. Fortun Haziri ka treguar se mendësia patriarkale është e shtrirë në të gjitha institucionet në Kosovë. 8 marsi nuk është veç fest, domethënë është me përkujtu sfidat dhe betejat që kanë bërë gratë për barazi gjinore dhe me fitu drejtat e tyre. Kjo ditë ka nisë me 8 mars, po ka nisë me luftën për drejtat e tyre, kështu që na jemi këtu me përkujtu që ende nuk kemi arrit aty ku dohet. Po mendësia e patriarkale, do më thanë, është e shtrinë në tana instancat përfshi këto dhe institucionet gjyqësore e prokurorinë. Po na nuk jemi kundër burrave asnjëherë, jemi kundër sistemit. Kështu që na jemi të mundu me luftu sistemin dhe me i paraqit kërkesat dhe me qenë zëshme që mos me ndodhë aje që ka ndodhë deri tani. Zyrtarisht, dita ndërkombëtare e gruas u vendos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1909.